mi brëma familjarve, miqve, mi brëma dhe gjithë të pranishmëve në tek, dhe falinderit për këtë duartrokitje, shumë falinderit. Ja për këtë, duartrokitja është për juve, jo për mua. Te, ne jemi mbledhur këtu sot, sepse kemi privilegjin shumë të madhë të dhënë nga Irida dhe Doriani, të cilët na kanë ftuar sot për të ndarë momentin më të rëndësishëm të jetës së tyre. Jemi gjithë mbledhur këtu për të qenë dëshmitar të lidhjes së tyre në martesë. Tani unë do të bëj një pyetje nga unë, pastaj do të pyes tamam. A je gati ti, Dorian, që ta marrësh Iridën si bashkëshorten tënde? Do ta duash atë, do ta ngushëllosh, do ta nderosh, do ta mbrosh, duke lënë çdo gjë tjetër. Dhe do jesh besnik asaj për aq kohë sa ju të dy do të jetoni bashkë. Prit një sekondë tani, s'ka asgjë të bëj pjesa ime. A je gati ti që ti dhurosh asaj dhurata në çdo ditëlindje të saj, në çdo përvjetor martese, dhe këto dhurata t'ja bësh gjithmonë në praninë të shoqeve të saj, mundësisht t'ja çosh në punë. Nuk ka rëndësia e shef Irida, të rëndësi ka ta shofin shoqet. Je gati t'a bësh të apo jo? Po. Apo. Shumë mirë. Irida, a do t'a marrësh ti Dorianin si bashkëshortin tënd, t'a duash atë, t'a ngushëllosh, t'a nderosh, t'a mbrosh, duke lënë çdo gjë tjetër dhe t'i jesh besnike ndaj tij për aq kohë sa jetoni bashkë? A premton ti që nuk do vësh dorë mbi Dorianin? Mbi të gjitha. Nuk do ta rrafësh në sy të shokëve. A premton ti që ta lejosh Dorianin që të lozi futboll të paktën një herë në javë? Dhe në qovë se ti nuk e gatuar dhe e ka ardhë në shpi të lesh 5.000 lekshin për suflaqe. E ke gjithë hiks. A do të marrë si pashurë të të bëjo, se po presi njërësit? Pa tjetër. Po, besoj pa tjetër është po, atëhere me një... kemi dhe një këshu si... që duhet të thotë nusja dhe dëndri. Atëherë, e fillon Dorianin, falë. Dorian, që ose kë mundesh të aletëzosh të. Unë të martu Irida për gruan time, për të parë dhe të kërë përmbajtur. Me kjo ditë me tuaj, për të mirë dhe për të keqë, për të pasur dhe për të varfër. Në 10.000. Për të dashur dhe për të kujtuar disa djegje të ndara pas ligjit të shenjë të për disa. Dhe kjo është me se mësoj. O, sa emocion e kështë Dorianin. Ta lexojmë për ty, po do në gjaj që kishë se dhe mund Dorian të marrë ty për burin tim. E duaj ti. Unë Dorian të marrë ty për burin tim, për të patur dhe për të mbajtur nga kjo ditë e tutje, për të mirë e për të keqë, në të pasur e në të varfër, në sëmundin dhe në shëndet, dhe se vdekat në ndajë, si pas ligjit të shenjë të përëndis. Ky është betimi im së lemë. Bravo! Oha! Atere, mund t'ja vendosi shunasën të shortes? Jo, duhet atë si dhesh njërë, të? Duket që të se martu në erë. Kujdes, kujdes. Oh, good.